I akuzuar direkt nga ish zëvendësi i tij Erben Ahmetaj për përdorimin e SPAK për qëllime politike dhe moshetim të plotë të çështjes së inceneratorëve, kryeministri Edi Rama thotë se i ka larg duart nga drejtësia dhe prokuroria e posaçme. Këtë mesazh kreu i qeverisë e shkruajti posaçërisht në postimin për vizitën e pritshme të sekretarit Blinken në Tiranë, teksa rënditi një sër arritjesh që sipas tij janë realizuar në vend që nga vizita e fundit e Blinken. Sekretari Blinken do të gjejë një Shqipëri falënderuese për partneritetin e çmuar të Shteteve të Bashkuara në reformimin historik të sistemit të drejtësisë, ku qeveria që un kam privilegjin të udhëheq mbetet vendosmërisht garante e pavarësisë së drejtësisë së re, në përpjekjen e madhe për zhbërjen e kulturës së vjetër të pandëshkueshmërisë. Garancitë që jep kryeministri në lidhje me drejtësinë i vuri në pikpyetje pak ditë më parë edhe kryetaria e gjykatës kushtetuese në vend Holta Zaçaj, duke përmendur si rast konkret injorimin që kuvendi i bëri vendimet të kushtetueses për t'i hapur rrugë shqyrtimit për papajtueshmërinë e mandatit e ish-ministres Holta Xhaçka, bashkëshorti së cilës u shpall investitor strategjik. Të vësh në pikpyetje zbatimin e vendimit të gjykatës kushtetuese është e pa imagjinueshme në një shtet i gjarë. Vetë vendimet e gjykatës kushtetuese janë të formës prerë, janë përfundimtare. Do thotë që ato janë të zbatueshme. Nuk ka ekuivoke në vendimet e gjykatës kushtetuese. Përveç çështjeve të drejtësisë në postimin e dedikuar vizitës së sekretarit Blinken, kryeministri Rama u ndal edhe tek roli i Shqipërisë në NATO, ndërsa shtriu dorën për të kërkuar më shumë investime. Ai do të gjejë një vend të përkushtuar të NATO-s, një antar të gatshëm të Aleancës Euroatlantike, për të vazhduar investimet e gjithanshme për rritjen e kapaciteteve mbrojtëse në bashkëpunim të ngushtë me Shtetet e Bashkuara. Shqipëria është vijimësisht gati të angazhojë trupa dhe burime të reja në kuadrin e angazhimit kolektiv të gjitha vendeve antare për fuqizimin e NATO-s në mbrojtje të vlerave të patjetërsueshme që mishërojnë vet arsyen ekzistenciale të komunitetit ton demokratik. Kreu i qeverisë nuk lë pa përmendur edhe marrëdhëniet strategjike të Shqipërisë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke ripërsëritur edhe njëherë angazhimin e plot të vendit në këto raporte.